Publicisti serb Nenad Kulaçin ka shkruar një opinion në Al Jazeera në gjuhën serbe, ku ka argumentuar se si presidenti serb Aleksandar Vučić është pajtuar me humbjen e Kosovës. 90 minuta pas nisjes së avionit presidencial francez nga pista e aeroportit Nikola Tesla në Beograd, forcat speciale të Kosovës bastisën ato pak institucione serbe që kishin mbetur në veri. Kështu e nis shkrimin e tij Kulaçin, duke përshkruar se si Vučić u nis po atë ditë për në Pragë. Të gjithë me në krye Vučićin sikur janë pajtuar me faktin se Kosova është e humbur, ka thënë Kulaçin duke theksuar se Vučić i është dorëzuar Prishtinës dhe me të drejtë tani shtrohet pyetja nëse Serbia ka ende çfarë t'i dorëzojë Kosovës. Që prej ardhjes në pushtet të Vučićit, serbët e kanë humbur në mënyrë të njëanshme juridiksionin pjesë-pjesë dhe ja kanë dorëzuar autoriteteve në Kosovë. Së pari me marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013, Beogradi ja dorëzoi Prishtinës vetë qeverisjen lokale, e cila që atëherë është zgjidhur në përputhje me ligjet e Kosovës. Në atë pako është pranuar gjithashtu policia e Kosovës. E gjithë pjesa veriore e Kosovës, duke përfshirë enklavat me shumicë serbe, hynë në sistemin gjyqësor të Kosovës. Gjithçka që ish presidenti serb Boris Tadić nuk ka dashur ta pranoj, Vučić e ka pranuar me nënshkrimin e kryeministrit të artëshëm Ivica Dačić dhe mbi të gjitha tërheqjen e strukturave paralele serbe nga Kosova. Ka potencuar Kulaçin duke shtuar se Vučić arriti të portretizoj të gjitha këto si fitore të politikës së tij. Përfaqësuesi posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka paralajmëruar vizitë të tij në Prishtinë për të përgatitur, siç tha ai, takimin e radhës së kryenegociatorëve. E në lidhje me këtë ka reaguar dhe ish ambasadori i Holandës në Kosovë, Robert Bosch. Ai tha se nuk mund ta di sakt se çfarë do të arrijë emisari slovak me vizitën e tij të fundit në Kosovë, por shpreson që të mos i ndalojë aksionet e qeverisë në veri për mbylljen e strukturave paralele. Krahas kësaj, diplomati holandez u shpreh se aksionet në veri janë për të duar trokitur dhe jo për të kritikuar. Sipas tij, integrimi i veriut është lajm i mirë edhe për serbët e Kosovës, teksa shpreson që Lajçak të mos shkaktoj tensione me vizitën e tij. Është mirë që më në fund të integrohet plotësisht veriu, edhe kjo nuk duhet kritikuar, por shumë tepër për të duar trokitur. Integrimi është gjithashtu i mirë për serbët e vullnetit të mirë që jetojnë në veri, siç edhe në jug, derisa Beogradi shkatroi procesin e paqes dhe integrimit. Shpresoj se Lajçak nuk do shkaktoj më shumë tensione, duke mbështetur de facto forcat negative, potencoi Robert Bosch. Në prag të takimit me presidentin rus Vladimir Putin, zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin u përpoq të jap garanci të reja për aleancën e palëkundur, derisa disa politikanë në Rusi po aludojnë se Serbia po i dorëzon flamujt e saj Francës pas kontratës për blerjen e 12 avionëve Rafale. Ish zëvendës kryetaria e Dumës ruse Elena Panina shkroi pak ditë më parë në Telegram se marrveshja mes Francës dhe Serbisë përmban një klauzol mbi transferimin e avionëve luftarak serb MiG-29 në Francë, për t'i ridërguar më pas në Ukrainë. Për Vulin, kjo është vetëm një gënjeshtër e poshtër, e cila synon si ishte ai të prish marrëdhëniet me Rusinë. Armiqtë e vllazërisë Rusisë dhe Serbisë nuk ekzistojnë vetëm në Perëndim, por edhe në Rusi. Jemi mësuar me gënjeshtrat që kanë për qëllim të na bëjnë të grindemi me Rusinë, dhe ato vijnë nga Bashkimi Evropian dhe NATO. Po kur vijnë nga Rusia, ne habitemi nga poshtërsia dhe marrëzia e tyre. Gënjeshtra se Serbia po i lëshon avionët Francës është e poshtër dhe budallaqe, dhe u trillua për të prishur takimin me presidentin Putin, deklaroi Vulin. Sipas tij, nëse presidenti Vučić do të tradhtonte vllazërinë shekullore, do mjaftonte të bënte diçka nga këto, dhe ai do të ishte i preferuar i Perëndimit, por nuk është. Ne, tha Vulin, kemi mbetur mik dhe aleat konsistent i Rusisë. Sipas tij, Serbia ka flotën më të madhe të tankeve me origjinë apo teknologji sovjetike në Europë, dhe asnjë prej tyre nuk ka përfunduar në Ukrainë. Serbët që udhiqen nga lideri i fundit i lirë në Europë nuk tradhtojnë, glorifikoi Vučićin Aleksandar Vulin.
Profesori amerikan Daniel Serwer, duke kujtuar atë që u quajt një kohë marrëveshja historike në zyrën ovale mes Kosovës dhe Serbisë, nën patronazhin e ish presidentit amerikan Donald Trump, parashikon ditë vështira për rajonin nëse Trump do të rikthehet në pushtet, edhe nëse do të mbështetet Richard Grenell, të cilin Serwer e quan serbofil. Sipas tij, Trump do ta rikthej luftën në rajonin e Ballkanit dhe theksoi gjithashtu se do të favorizojë ndarjen e Kosovës. Mbështetja e Trump të serbofili Richard Grenell për këshilla mbi Ballkanin dhe investimi i dhëndrit të tij në Beograd do garantojnë mbështetje për ambicjet e Serbisë. Kjo do të përshpejtonte sfidat për kufit e Serbisë, si dhe për Bosnjën dhe ndoshta për Malin e Zi dhe Maqedoninë. Sfida të tilla do të ndezin dhunën, spastrimin etnik dhe përfundimisht luftën. Ballkani i Zier do të vlojë në destabilitet, madje edhe në luftë rajonale nëse Trump merr një shans tjetër për të ndjekur ndarjen etnike, ka shkruar Serwer. Për presidentin Joe Biden ai u shprese, presidenti u tregua shumë i butë ndaj Serbisë. Ndërkohë për ardhjen e Kaja Kallas në krye të diplomacisë europiane, Serwer deklaroi se ajo do të jetë shumë energjike për t'u kundërvën Moskës. Sipas tij, leadershipi amerikan për rajonin është vendimtar dhe se shumica udhëheqësve që ka takuar e pranojnë se zgjedhjet e nëntorit do të jenë vendimtare për Ballkanin. Kthimi i Trump do të thotë se do të favorizojë ndarjen e Kosovës dhe se një gjë e tillë do të vazhdojë nëse Trump do të rizgjidhet president.